E dëgjoj gjithmonë me vëmendje. Po nuk e ndërpres. E dëgjoj gjithmonë me vëmendje, pra. Zotin Xhaferi si një politikan me vizion euroatlantik, nuk e kam shëruar këtë lloj komplimenti për ju, por është shumë e rëndësishme të mos gabosh kur, qoftë edhe një herë, vetme, kur citon dikë, apo kur mundohesh të reperifrazosh dikë. Nuk është as pak e vërtetë që në parimin e një politikani gjerman në nivelin më të lartë mund shumë Günter Krischbaum, duam, bos duam, është ndër politikanët e vjetër të politikës gjermane tashmë, me eksperiencë që të hyjë në çështjet brendshme të një vendi tjetër. Nuk ka thënë kurse si që tërhiquni, bëni, ajo është çështje e brendshme e Shqipërisë dhe vendimarrjes së Shqipërisë. Më shumë se 2/3 e qytetarëve shqiptarë e mbështesin ndërmarrjen e një amnistie fiskale. Por i dashur koleg, meqense këtu erdhe fole për portin, duhet ta kesh shumë qartë në mendjen tënde. Ky është shansi më i madh dhe nuk është më shans, po është gjëja më e madhe dhe më e mirë që do të ndodhi në Durrësit. Nuk ka asnjë qytet turistik në botë që mund zhvillojë turizëm qëndrueshëm ku në hyrje të qytetit, në lidhjen e qytetit me detin, ngarkohen mineralet, shkarkohen plerat kimike dhe bëhet punë portuale në hyrje të qytetit. Dhe ajo që ne do t'i japim Durrësit është diçka që do t'i japim Durrësit detin që nuk i është dhënë gjithë këto vite, sepse vërteta është që Durrësi do të ketë edhe port mallrash dhe do ta ketë një vend tjetër, por ajo që është sot pjesë bazeni portual i Durrësit, i duhet dhënë zhvillimit të Durrësit dhe të qytetarëve të Durrësit. Dhe unë këtu dua t'ju kujtoj diçka. O merrni mundimin dhe shkoni këtë javë në Lungomaren e Vlorës. E mbani mend çka bër partia juaj kur u çlirua Lungomare? A e dini çka bër partia juaj kur u çlirua Lungomare? Të njëjtën gjë që po bëni sot. Shkoni pyesni banorët e Vlorës. Janë dakord që pamja e tyre tek deti t'ishte ajo që ishte apo kjo që është sot? Natyrshëm që ajo që të ndodhi në Durrës është diçka shumë e madhe, sepse është një transformim total, por lutem shumë. Pastaj këtu i referohem fjalës tënde. Kur mos bëni gabime që të vishni ose të bëni gabimin e Sali Berishës kur flisni, që t'i vishni njerëzve kostume që nuk i kanë. Si u anëzhej goja, thoni, po pastrohen para cilat para? Po pse ngelën Emiratet Bashkuara Arabe t'i pastrojnë parat këtu? Si ka mundësi? Është qeveri, më i zoj, është qeveri. Është qeveria Emiratet Bashkuara Arabe garanti i këti investimi. Dhe si ka mundësi që kur u bë investimi, po mirë, dakord, gjoni se mirë ju bën. Kur u bë njëti investim në Kroaci, njëti investim në Kroaci, nuk foli asnjë nga politika kroate. Dhe e vërteta është që opozita atje ishin kolegët e mi, socialdemokrat. Nuk folën. Përkundërzi e mbështetën. Dolën dhe mbështetën në parlament. Edhe për shkak të konfliktualitetit shumë më të madh se këtu kene në Serbi, kur u bë Waterfronti në Beograd. Nga njëta kompani dhe sigurisht nuk foli asnjë. Sepse thanë është investim për ekonominë tonë. Natyrshëm nuk po them që nuk po marrasin e Egjiptit, Marokut, Jordanisë. Që si shembuj? Po,
hiqni dorë nga ky sulm që i bëni investimet tuaja. Sa herë që vjen një gjë e bukur për Shqipërinë, ju dilni kundra. Do bëhet Ferdinand Porti Durrësit dhe do shkojmë dhe bashkë pimi kafe tek kafenet në Portin e Durrësit. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Balla ka marrë kohën e fjalës së zotit Shalsi.